stadiumit Fadil Vokrit do t'i kthehet zhurma në nëntor. Madje për dy ndeshje. Kosova do t'i zhvilloj dy përballje miqësore më 16 nëntor kundër Armenisë dhe 3 ditë më vonë me datë 19 ndaj ishujve Faro. E të dyja këto do të zhvillohen në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë dhe do të transmetohen direkt në Glan Kosova. Të premten u publikua dhe lista e tëftuarve nga përzgjedhësi Alan Xhires e kupate e emra të rinj. Megjithatë, kjo listë u largua nga federata për të përditësuar. Toni Domgjoni, futbolisti i Vitesës, është larguar nga lista e në vend të tij është futur Eri Sabedini i Winterthur. Dy futbolistë të tjerë që janë shtuar listës janë Kreshnik Hajrizi i ekipit Lugano dhe Ermal Krasniqi i FC Ballkanit. Rreth 23 vjet është mosha mesatare e të ftuarve nga Alan Xhires për dy ndeshjet miqësore që Kosova e zhvillon gjatë nëntorit. Agon Sadiku, 19 vjeçar, i FC Honka është më i riu, kurse Jetmir Haliti, 26 vjeçar, i ekipit Majalabi është më i vjetri. Së fundmi, në shitje dolën edhe biletat për këtë ndeshje, e linku për blerje është postuar në rrjetet sociale të Federatës së Futbollit si edhe në website.